interesojn aktivitete čakonče, dhe si janë organizu të? Aktivitetet kanë qenë gazeti legale, Liria është qujtë. Kemi shkru artikuj aty, ajo gazet ka pas një shpërndamje të madhe edhe një ndikim jashtëzakonisht madhe në rinjën e atëhershme. Kjo në vitin 80 ka filluar? Po në vitin 80. Edhe pastaj kemi shkru e parula, kemi bo aktivitetet ndryshme kryesisht. Kryesisht në shkrimin e parullave, në lexim, jo ku me disa të hapun, por që kanë qenë shumë vërmëtari e sukseshme. E këto parullat, çfarë kanë qenë edhe ku, që është përcaktu, ku më shkru këto? Kanë qenë sigurisht kundër pushtetit, kundër ndonjë vërmëtari që është në bajt atëherë, ndonjë vizite të azam të kryetarit titën në Kosovë, kundër parullave që atëherë u shfaqin për vllazërin bashkim, kundër armiqve të quajtën armiq atëherë, kemi shkruar sidomos kur mas 81-shës në Kosovë Republikë, apo veç kërë, gjithka, ka qenë ajo që ata i ndjekshin shumë këtë parullë, dhe na prej noti i shkruqën ma shumë. E, ka pos aktivitet shumë, kemi qenë shumë në sheft, aktivitet shumë, edhe sukses kemi pos. A nga pas një, sigurisht po, një periud caktume për sa kohë dasht në shkru ose në sa ura u dasht në shkru? Ka pas nëse ka qenë e organizu me shumë persona apo në shumë vende, po ka qenë e organizu me që njëtën orë në cilat vende më shpërnda. Ka pas raste që kemi shpërnda edhe në qytetet në Maqedoni që janë sot në Tetovë, në Shkup, apo në Preshejë, e tjerë. Për shambull, në Ortevona në shkru? Në Ortevona, sigurisht, pas mesnatë, në kushte që jo e keni vështirë me i kuptuve se kanë qenë tepër të rëndë. A mundën i ma tregu për shambull një përjetim t'juj kërë kemi shkru kështu diqka, ju ka ndohë diqka që për pak ju ka në zonë ose që jeni frigu ose? Jo, por një rast për shambull kemi qenë të hecë me hyda jetën bashkë. Edhe një person vinte pas neve. Vinte, po nuk e njëfshim kush është. Ndikon 10 metra mrapa, ishte natë e vuën, ndikon para mëngjesit. Ne hyshim në një rrugë, ai vintën njëtën rrugë. Ne dashim në rrugë tjetër me qëllim që të shmogëm e për ti, ai përsëri hynte në rrugën ka ishim ne. Edhe ndikur hyda jeti, tha, po e kapim për gjoksi. Edhe, kush e ty, pse në ndjek, e kapëm qantën e ti, e kishë pas një qantë, hyda më tha merë dhe këshur që ka konto, po nuk ishë pas në e armë di shka jo, po nuk u pake se ishte ersinën, shka kishtë në te. Edhe, ajo frigu njerë, frigu që mos po e vrasim, apo diqka, po kur e pa që nuk po e vrasim, atëherë u trimnu, dhe ataj se keni me po, kur del drita ju. Kështu, ka pas të raste, ka pas një rast për shemë, kam qenë të shku në aktivitet ilegal, dhe ka qenë bjeshk mal i mal,
ndesha me pyltarin, shomarin që e qushim, a vinte në kali, vinte për pjetë, unë isha të zvrit e poshtë. Unë e poshtë që po vjenaj, se ishte hana që në zente, edhe u shmonga që të mosëm shehaj, se a ishte njeri njoshme, unë zdasha që hajtë më një në atë kohë, që po e se po shkoj dikun. Edhe a i ka mendu që jam do e versin që më ka po si siluet kështu, edhe ka gjujt në mu, se ata kanë qenë të armatose me push, ka gjujt në mu. Edhe unë i kam vërtit, a i shka, po qetë, po kush jeti, po ashtu, ashtu si intereson, kush jam, qka gjunë ti, kështu, andej, ne, ja thash dhe fjallë, edhe i ka të mosëm një. Kështu. Tha, po ta më të marë në qovë, tha, se menova që je një e gërsin. E këto tekste që i keni shkru, i keni pregadit, kanë qenë kundër pushtetit dhe më tonë shkrimi, po konkretisht qka për shambull, përpozitën e shqiptarën? Përpozitën e shqiptarën, sidomos, po. Kosovë, sidomos, shqiptarëve në Jugoslavi, në vise tjera. Ka pas edhe në aspektin social, për shembull, pozita e punëtorëve, çfarë është. Pozita e ndërmarrëve ekonomike atëherë, që shkojshin vazhdimisht me humbje. Ishim kundër njerëzve që mendojshim se janë të këqe, janë antikomtar në aspektin azëtar, ka pos. Ju në grup keni qenë fat me Hidajetin, po a keni pasur dikon tjetër në grup? Po, shumë kemi pasur. Në celullat, të ndryshme? Po, kryesisht në celulla kemi vepru, po unë kam pas rastin tani me punu me disa nga shokët. Një celulle e kemi pas në Kaçanik. Këtu kam qenë edhe antar i komitetit drejtuesi, udhëheqës grupit, apo organizatës. Kam qenë me Jakub Krasniqin, me Mehmet Hajrizin, e shumë shok tja. Po më intereson, po më duke që kemi pasë dhe do si fletushka ku kanë qenë do regula ose instruksioni si me vetru. Po, ka pasë, ka pasë e më to. A dini kush i ka bua to, apo veç ju kanë anduar të? Jo, kryesisht i kemi bua vetë si grupë. Ato kryesisht i ka bon Hidajeti ose Mehmeti. Të dy kanë qenë matë përgaditu për nga ona nga përgaditu në për shkrimin materiale. Për shambull, qëfar instruksione kanë qenë? Po, përgjësi, për, ka pasë regula se si me usilë, si me ugjitë në si me veprue me simpatizant, me popull, me rini, si me ju afrue, qka me full, qka me ju afrue atyne. Ka pas, shumë qka tash. E këto për shumë i keni shkërdan, dikon, në për fakultete ku ka pas tri, apo në rrugë? Jo, këto kanë qenë materiale të mbrenshme. Vetëm të grupit. Po, këto të jashtë, traktatet po, traktatet i kemi shpërndo, ku kemi mund. Jo, a shumë nuk mund themi që kemi shpërndo shumë, po, kemi shpërndo herë mas herë, kemi caktu vendet ku para prakisht kemi bo planifikimi. Edhe jam bëtu. Ju thot që ka ndonjë një diçka një gabim që keni ra ndohet të pushtetit. Qyshka ndohet deri? Qyshka arë deri të ajo, deri të Vulbosi? Po, të është në grupi
kryesisht se ka pas nevojë edhe për teknikë, për me shkru. Makina shkrimi, po makina shkrimi nuk kanë mjaftuë, është dashur me pas shaktilograf. Si, a keni mërri shka janë ato, për me shumëzu materialet, edhe në disa raste ato janë rëmbyje prej ndërmarrëve atëherë ekonomika apo prej shkollave, janë rëmbyje natën, njërë ilegali janë marrë. Kanë hymrena edhe i kanë marrë, kanë dalë, i kanë thy derën apo diçka dhe i kanë marrë. Janë furnizu. Po, në një rast, kur kemi pas nevojë me pas një shaptilograf të mirë, kemi dash me ble në një shitore, këto është quaj saloni i librit, ku është tash palati i rilindjes, ka që një salon shumë i mirë i librave, po mbante edhe teknikë shkrimit. Edhe, hajtë, po e blem, e është ble, mirë, po, ose shici, ose dikush aty që ka qenë në atë salon, ka qenë i lillën me udhën, edhe ka dyshue, kush po e blenë dhe pse po e blenë. Edhe ka përcjellë tani. E ka përcjellë, e kanë marrë ata prej atyt, e kanë marrë në dorë për me qunë vetur, po veturën e kanë lënë largë, ai tani i ka përcjellë, tani vetura është përcjellë në Gjilandi, ku atje, dhe në këtë mënyrë ka shkuar zinxhiri deri te zbulimi i grupit. Ju jeni në Burgos vitin 81, po më duket. 81. Në cilin muaj? Në 10 orë, diku 19 orë ka qenë, fundi i vitit. Po para praktikisht në mars kanë qenë demonstratat e famshme. Po. Studentëve. Mundeni me na tregu krejt përvojën e ju në demonstratë, dhe të njëndët marsit, po dhe ma herët nëse kemi ditë për organizim? Për organizim nuk kemi ditë, me që se ne kemi folë, se duhet bëhen, do të ketë në të armën, po konkretisht nuk e kemi shtjelue se do të bëhen një datë caktume. Ka ndodhë 11 marsi, ma shumë ajo ka qenë një e organizume për studentëve, sigurisht, po ajo është organizume ma shumë për qështje të ushqimit, për kushte, edhe pa e di se ajo do të zgjatë, pastaj do të bëhet, do të përsëritën të azëm me 26 mars dhe me 1-2 prill. Me 1 prill unë nuk kam pas ndo një aktivitet. Me 26 mars, unë kam dollë në Ferizaj të, e kam shtjelu edhe një shkrim e kam pas. Kam dollë në Ferizaj, jam taku me kolegët gazetarë, edhe njeni për të tha, ishte shpërthyën në Prishtinë demonstratë. Çka që është tek, kështu thot, studentët përsëri kanë dalë në demonstratë. Edhe aty në shoqëve ju thash, unë jam nisë për Prishtinë, se nuk më isha me thonë unë për shkojnë demonstratë. Po jam nisë për Prishtinë, e kam një punë, kështu ashtu ju shpjegova një, e konstruktova një arsyetim, edhe unë isa drejt për Prishtinë. Kur erdha në Prishtinë, hyna në palat shtypet aty të erë i linje, nuk kishte diçka. Po kur dola, njeni prej tyne, një kolegë gazetar, ja nisi me më shoqënue. Edhe ishte i dyshim që ai po don me ditë ku po shkoj, çka po bëj. Më shoshnoj, ishte dita e stafetës, arki stafeta, atëherë, kur arki stafeta u organizoj ke të bimi malën në Prishtinë, u organizon të teatri, shkallë të teatrit, edhe deri
aty, unë shkova për me humë gjurëm se unë e përshkoj në atë tubimin e shtafetës Titus. Kur shkova aty, u përshdrova në për turmë edhe i jika ati, nuk u pashmo me to, edhe shkova me unisa për me shkua te qendra studentë. Në rrugë e sipër, po isha ato kampanjollat i quishin atëherë, ishin mush me studenta, edhe dhjetra të tillë i bashin studentët me qumbur. Edhe jam kthyr tani prej aty, me 1 prill tani kam marr pjesë në demonstratë, ka qenë demonstratë shumë e madhe. Edhe është majt një tubim i madh aty para tash ku është kjo. Jo, ku është Ministria Kulturës. Aty është majt, ka hyp Hydajeti në Bli, ka majt një fjalim. Unë kam qenë në rajt ati blinit ku ashtu, bile kam qenë një armatosën me revoli. Na kanë shpërnda, mas një orë, apo zi sa ka zgjatë, kanë na kanë mshuë me gjitha mënyrat, me kretë, na kanë shpërnda. Me armë apo me gaz lëtsjelës edhe me polici në kanë gjikë. Edhe tani jemi taku me Hydajetin atë natë, kemi pas vendin e caktum, ku mund taku me dikun jashtë qytetit, e kemi bujt tani të nesën përsëri, kemi shku, në kam shku vetë në demonstratë se në humbi smëshëm, nuk ka pas një organizim si kur ishte me një prill, po kanë qenë të ndame vende. Edhe mu tani më kanë zonë në rrugë policia, më kanë zonë me revolë, edhe më kanë ra deri një shka te për shumë. Kanë qënë burgë, kanë burgosë, kanë mojtë 2 mujë, hetime, torturë, gjitha ato, por nuk ku zbulu kur gjënë të onë, edhe ato 2 mujë ditë që në majtën në hetime, mi logaritën për mbajtje palije të revolës, edhe dola për burgët. Kënë qënë Prishtinë? Prishtinë. Pastaj, kur është zvolu grupi në 10 orë të 81-shës, kam rrë për Sërimburg. E po më interesën kur keni qenë 2 mujë, keni pas tani pasoja në punë, a keni vajtë punën? Po, në gjasa isha në Burg, është majtë një tubim me punëtorë, me gazetarë atje, kam morë pjesë edhe prej komitetit Lidhës Komuniste, edhe më kam përmend aty si rast se filani është të zonë, bile është zonë me armë, me zishka, edhe shtu. Ju kanë diferencu, që të ishë në tërë diferencu? Po diferencu, po se po, që shjo, mas pari. Patëm prej ashtu pej punës, një kohë tani, se unë arsetoha që mu më zonë vetëm për një revoli, e asë gjën tjetër se nuk isha demonstrat heqë, edhe ata më këthyn punë, po tani nuk më këthyn formalisht më punë, po së më lëshin me punu, se deri të sqarohemi se qka është puna me ty.
Edhe ajo zgjati dikon 6 ditë, ajo gjendje e imja as në punë, as pa punë. Më dhoshin një gjysë rroge. Edhe kur rrashta një herën e dytë, ma u bo ajo që u dënum, unë u dënova me 12 vjetë. A ju kanë burgosë në shpejë, apo se kanë do burgosja? Në burgosja, në dhjetorë është bënë shpejë. Shpepo. A e keni prit? Nuk e kam prit, se unë ende nuk e kam dit që ka në ra shok tjerë në burë. Prandej, nuk e ku marrë shumë me siklet, se me nështë që veç mua ku me dit ka ndryshu diqka dhe më ka marrë, po më qojnë më në pytje, ne këne, se e kisha unë i përvoj 2 dit që kisha ne, edhe me ndojshë që po dyshojnë edhe ashtu, po kur shko atani u po që krejt grupi ishte i arrestu. Edhe me sigurisht prap keni qenë Prishtinë, dhe sa kanë vazhdu hetimet. Po. Sa kanë qenë hetimet? Sa kanë vazhdu? Hetimet kanë qenë dikun 10 deri ka aprili, 4 muaj. A ka pas non stop dhunë fizike nda i dhe? Herën e parë, kur kam ra ato 2 ditë që jam dënue për demonstrata apo për armë pale, atëherë më kam pas e ra. Po herën e dytë, jo për shkak se grupi shkoj të zhvillue situatave, nuk ishin nevoj me nxerë informata, se ato informata ishin përpunue bukur shumë. Dhe unë nuk e di, 2 vetë kanë qenë lidhë me mu krejtë, me cilët unë jam garku. Në gjykatë, kur keni dalë, sa keni qenë grupi malë, dhe si ju kanë gjithu, që falë vendimi u marë? Grupi është denu në 2 grupi, në Prishtinë, 19 vetë kanë qenë, edhe 16 vetë kanë qenë në Gjilanë që janë denu. Po kemi qenë një grupë të gjithë. Kush ka posë përshamë ma, që ka qenë ma i denu në vite ma shumë? Maj dënumi ka qenë Hydajeti, po Hydajeti tani ka pas edhe tortura të randa dhe ka pas edhe gjendjen shëndesore të randume shumë, e kanë largue prej Prishtinës, e kanë quhe njërat ndryshme, andej e këndej në për hetimin, në për vendit ndryshme. Juve sa ju kanë dënumi? Unë 12 vjetë kam qenë dënumi, 9 vjetë i kam bajtë. Qenë në cilin burg kemi shku përmështë? Fillëmështë në burgun e qorkët, këtu në Prishtinë. Masi jemi dënue, kemi marrë vendimin, më kanë quhe në Mitrovicë me mbajtë burgun, burgun e qorkët Mitrovicës. Po, aty pastaj patëm bo një grevurje, patëm bo edhe problem bukur shumë me rraplim të rraplima me dyre, me sendet ndryshme, edhe tani më këthim prapë në Prishtinë. Në Prishtinë bajtën edhe pak muaj, edhe më qunë Nishë. Nishë e ka mbajtë burgu. E këto burgu i Prishtinës, i Mitrovicës, qëfar burgje kanë qenë për shango, qëfar qelia keni pasë, qësh kanë qenë kushtet, po menoj sigurisht kanë qenë të mëshme, po? Në krahësim e tash që janë, kanë qenë shumë të randa, shumë ndrështia. Mësë pari nuk ka pas WC-e. Është dashtë me pritë në rendit kur vjenë për me dalë në WC-e, se ka qenë e përbashkët për shumë dhoma, jo. Pastaj nuk ka pas krevata, nuk ka pas higjien,
pos shumë probleme, ka pos shumë njerëz me një dhomë, kushte s'ka pos fare. Ju keni qenë edhe me një kohë, po më duket që ka pos, do të thotë mas shumë ti burgosën për lidhje për shkak demonstratës. Po shumë ka pos. Sa veta për shkak ka qenë çeli. Deri një çeli ku kanë mund me në soza normale 2 vetë me qenë, kanë qenë 7-8. 5-6-7-8 kanë mund me qenë. Qëfar regula ka pas për shemë të rendë? Së pari kushtet kanë qenë shumë në vështira. Ushqimi ka qenë shumë i dotë. Buk, fillimisht ka pas buk me një gjus buke, ajo buke nuk ka qenë kilogramshë, po ka qenë dikon 600 gramshë. Një gjus buke për 24 ore, kam dhënë. Edhe ka pas njëri që për një herë ka hongrët 600 gramshë, edhe ma nuk ka pas shka. Do thot njerëzit edhe kanë duru uni, përshka këse nuk kam mjaftuë ushqimi, edhe ato ushqimi ka qenë shumë i dopt. Keni qenë qeli edhe në ishë Burgosën tjera, po ju ka nda? Edhe me tjerë, po se ka, kryesisht kanë qenë Burgosër politik, atëherë se ka posë shumë Burgosër politik, po ka posë edhe për vepra tjera. Edhe këtu sa ishim Prishtinë, kemi shku mirë me ata që kanë qenë në përdhoma, po kur kemi shku tani në Nishë, unë në Nishë e kam majtë burgun kryesisht, atëherë kemi pas shumë problem, përshkak se në kanë provoku, në kanë futë njerëz që kanë qenë të porositun kundër neve, me vepru kundër neve. Po, edhe kemi pas probleme shumë, po kemi, me gjithate, kemi pas një organizim si të Burgosur, një farloj uniteti të mbrenshëm, kemi sakrifiku për një tjetër në kështu. E ku ju kanë dërgu Nishë, qysh ka ardhirit e, si më thonë, vendimi, a ju kanë dhonë në dokument që kini me mund transferu, apo veç ju kanë marrë, qysh e kini ditë të? Veç në kanë marrë, hajde Banu Gati, merë sende tua, edhe në kanë fut në për. Ato far Marisa i që ishën për parë, në këtë në Nishë, në përburgjët, Serbiset, Jugoslavis. Jo vesh Serbis, po në përkret Jugoslavin, deri në Sloveni. A kemi ditë ju përshamë që po ju dërë për një bubërë? Jo, nuk kemi ditë kur gjënë heqë, mua mas parë më kanë qumë për Zharevës. Po më kanë qumë disi si gavimishtë, edhe mas i kam në një 2 orë në Pozharec, kanë marrë dhe kanë këthynë në Nishë. Në Nishë të një kam mojtë burë nga ti, dherë në fundë. 9 vite, apo? Po, 9 vite bashkë me këto në Prishtinë që kam që. Po, më intereson tash edhe pjesa e familjes. Ju në atë ku jeni, së ku ishtë keni pasë dhe familje, në grupë bashkëshorte, në të një? Po, pra. Qysh ka qenë gjendje aty me, që si janë ballafaqua ata me këto? Spari, unë kam 6 fëmijë. Atëherë, 4 i kam posë në shtëpi, edhe ngruaja ka qenë 7 zonë. Fëmija i 5. Gjendja, edhe ashtu ka qenë në vështirë. Se kur gjitha familje tjera. Po, kur jam Burgosën, tani, nuk kam posë qka. Gruja ka qenë, dikun, pak vite që jemi martuar, po, 7-8 vite po ndohë që jemi martuar, kemi posë 4 fëmijë, 5 edhe,